Fluks nga gripi në Berat, çdo ditë paraqiten 100 fëmijë në spital. Fluksi i fëmijëve të gjitha moshave ka ardhur në rritje në repartin e pediatrisë në spitalin rajonal Berat, ku tre javët e para të vitit 2020 janë shoqëruar me një shtim të madh të rasteve të fëmijëve të prekur nga virozat. Vetëm në 24 orë numri vizitave ka arritur në 100 dhe fëmijët më të prekur janë të moshave 0-3 vjeç. Mjekët këshillojnë prindrit që t'i mbajnë fëmijët në ambiente me temperaturë konstante dhe të ajrosura duke i dhënë sa më shumë lëngje për të pirë.